e pramiqë pas mëngjesit, vazhdoni dhe më tuqje të qëndroni me ne. Do të fokusohemi tani të rubrika e radhës, në fakt rubrika më kulminante gjatë gjithë emisionit, rubrika me të ftuarin. Sot do të diskutojmë për një temë që ka të bëjë me politikën fillimisht, do të bisedojmë fakt për një të ftuar në ditën e sotme, pra protagonisti i emisionit të ditës e sotme është i rikandiduar në fakt për deputet në parlamentin e Kroacisë, është me prejardhje shqiptare, është një biznesmen shumë i njohur dhe me vite me radhë, domethënë ka promovuar çështjen shqiptare në Kroaci. Është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe që në ambientet e televizionit Koha, e konkretisht në emisionin e pasmëngjesit të kemi të ftuar zotri Idris Sulejmani. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë për ftesën dhe njëkohësisht shfrytëzoj rastin të përshëndes juve, emisionin tuaj, gjithë shiqësit e emisionit tuaj dhe përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë. Veçanërisht kësaj radhe përshëndes shqiptarët, të cilët kanë mështetësi kroate që gjenden në trojet tona në Kosovë, Maqedoni, edhe në shtetin e Kroacisë. Faleminderit. Faleminderit, në fakt e theksojmë edhe një herë që është privilegj që t'ju kemi sërish, domethënë në emisionin tuaj. Unë e theksova pak më herët në lidhje me biografinë tuaj. Jeni domethënë i lindur në shtetin e Kroacisë, mirëpo jeni me prejardhje nga fshati Gjerovjani i Tetovës. Mund ta flisni pak në pika të shkurta, domethënë një letër njoftim të shkurtër për sa i përket biografisë tuaj. Besoj është në interes të shikuesve. Okej. Megjithëse CV-n e kam në faqen tonë zyrtare, por besoj se këtu në Maqedoninë s'ka nevojë që prezentohem, më njohin të gjithë. Unë jam i lindur në Kroaci, në qytetin Poreç, ku babai im që viteve 1948 ka qenë në mërgim, kemi hapur një lokal të parë, shqiptari i parë në trojet e Istrës, edhe atje kemi lindur, mirë po vim e prejardhje, jam prej fshatit Gjerovjan, që njëkohësisht i përshëndes gjithë bashkëfëtarët e mi dhe komunet e Tovës normalisht. Kam qenë, jam marrë me shumë veprimtari, sidomos për çështjen kombëtare, kam ndihmuar luftën në Kosovë, kam ndihmuar luftën në Maqedoni, kam bë lidhjet e para të shtetit kroat dhe shqiptar, kam iniciuar dhe kem bë vizitën e parë të parlamentit Kroacisë me parlamentin e Shqipërisë viteve 1993, kur unë e isha si punonjës të këzyre presidentit Mesic, edhe kemi bë vizitën e parë, kur në fillim ne shqiptarët kishim shumë probleme me dhënjën e nështetësisë kroate, për shkak se ata na quanin neve si të huaj, mirë po t'jesh i lindur në Kroaci dhe t'jetoj 7 viti t'jesh i huaj në Kroaci, për mu ishë një dhimje madhe, ashtu që unë e iniciova vizitën dhe pas asaj vizite, u rregullua çështja dhe me njëherë filluan shqiptarët të marrin në shtetësitë e kroate, vendimet, edhe ajo mua më kënaqë se ishme të vërtet një vendimtari shumë e madhe e cila nuk harohet në atë kohë. Në atë moment edhe më emnuan si konsul nderit të Kroacisë në Shqipëri. Po, do të thonë jo rastisht e theksuam në fillim të emisionit që vite me radhë keni promovuar çështjet e shqiptarëve. Kur përmendëm ish presidentin Mesic, i cili me sa di është shumë pro shqiptarëve, ju gjithashtu jeni mik shumë i afërt me ish presidentin Mesic. Për mua është një kënaqësi e veçantë, një kënaqësi e madhe që të keni mik presidentin Mesic, një person i cili është një miku i madh i shqiptarëve. Dhe zëri i tij për shqiptarët ka qenë i jashtëzakonshëm, sidomos në vitet e kohës së socializmit në Jugosllavi. Mirë po, unë jo që presidentin Mesic, unë kam shumë miq edhe ish presidentë tjerë, si në Shqipëri, në Kosovë, të fillojmë për Zotin Mejdanit, Mojsiut, Bamir Topit, por kracit madhe kam qenë miku i familjes Berisha, dhe sidomos jo miku shumë i afërt i zoti Ilir Metës, të gjithë politikanëve që në Kosovë mos i emnoj gjithë me radhë, për mua është një privilegje madhe shumë, por mbi të gjitha këta, presidenti Mesic për mua është një person për shkak se shqiptarët të folin për çështjen shqiptare, për kombëtarë është normale, po të folin një person i cili është me kombësi tjetër dhe të mbrojë interesat e shqiptarëve është e veçantë për atë arsye, unë presidentin Mesic e quaj si baba të dytë. Timin, për shkak se dhe kam përnuar në zgjedhjet e tije, kam përnuar në kabinet, jem shefi protokolit, por me gjitha te,
ai person meriton shumë, shumë, shumë më tepër se sa një mik e shqiptarëve. Po, në fakt, do doja pak të dalim tani tek çështja e platformës tuaj, cilën, apo qëllimi juaj, cilin edhe ju e keni, dhe në synimi juaj, pse shqiptarët e Kroacisë duhet ju votojnë juve? Ka shumë arsye. Pak më parë Ceka, se me të vërtet, mua më njofin të gjithë shqiptarët, e din, dhe kam bërë shumë për çështjen kombëtare. Jam një bëmirës i madhë, të thotë, prej luftës e Kosovës dhe luftës e Maqedonisë, si pika më e rëndësishme ndër të gjithë të tjerat, kam dhënë shumë vërbimtari kam bërë, një ndër ata kanë qenë që në atë kohë kur shqiptarët i nxjerrshim nga armata popullore Jugosllavisë, që mos jenë ata që do të luftojnë kundër kroatëve, edhe t'japin jetën pa lidhje, t'jenë nënën e kundërshtarëve tonë, ishte që në përmjet zotit Stipe Mesić, unë e kam dhënë dikur të 400 pasaporta, i kem ofru djemve tonë, shqiptarëve, që t'hikin të lëshën në armatë të popullore Jugosllavisë. Ndër ata, në luftën e Kosovës, nuk do të cekin numra, por shumë të plagosur djemve tonë shqiptarë, i kam pritur, i kam marë prej kufirit, ja kam mundësu zoti Mesić futjen në Kroaci, i kam qunë në për spitale, i kam qunë në për shërime, tanë kohën e marë me këtë qëshë, sidomos edhe për qëshën luftës Maqedoni, ka gjenë një ndjerë kontribuset më të mëdhej, edhe një ndër ata, me të gjithë problemet që merën shqiptarën në Kroaci, mua më njofin dhe 24 orë kam qenë, jam dhe do t'jem gjithmonë dispozicionin e tyre. Problemet më dhaja janë me qëshën e dokumenteve, shumë probleme. Shqiptarët me të vërtet ka një status të veçantë në Kroaci, mirë po mundet edhe shumë ma tepër, se me të vërtet janë maltretimet e më dhaja që ju bënë shqiptarëve në përmjetin e dokumenteve, sidomos shqiptarëve të Kosovës me vizat, problemet në dhaja, por une do të mundohem që besoj se këse radhe do të futem në parlament, dhe të gjithë këta qëshjet dhe këta veprimtarit e mija që kam bë, ata do të shumë do të jenë shumë në dhaja, do të difishojnë, përshkak se do të ketë mundësia, do të jenë shumë me e letë për të ndihmuar. Por, do të theksoj se une gati 15 vitë jam kryetar në prefekturën e Istrës të Këshillit Nacional të Pakicës së Kombëtare, të cilët merrem me politikë. Kemi hapur 4 qytete, kemi hapur paralelën, ose thot gjuhën zgjedhore të gjuhës Shqipe në për shkollat. Modeli C që është me kushtetutë kroacisë e dhënë, do thot 4 shkolle kemi që fëmijët tonë mësojnë gjuhën Shqipe atje, është qyteti Poreçit, Pullës, Medulinit dhe Rovinjit. Problemi me i madhë që shof tash unë përshkak se në këta zgjidhje kam vizituar gati se gjithë bashkëdhetarët e mi, edhe për krahjen besoj se nuk kanë bot të ketë dikush 95% e kam për krahjen shqiptarët dhe Maqedonisë. Kam hasur njerëzit ka shumë problemet në dhaja me kuotën e punëtorëve. Përshkak se Kroatën kohën e fundit kanë lishu Kroacinë, shkojnë për përrendim, kemi problem, gjithë bashkëdhetarin me nënkuar që kanë problemin e punëtorve, besoj se këtë qështë të regullojnë së shpejti, që biles edhe shqiptarve tonë Maqedonijë, ose në Kosovë, ose Shqipëri, kudo që jonë, ata që do kënë nevoj pune, do t'ju mundësojnë me siguri kvotën do t'arisen, dhe kjo do t'je gjithashtu njëndër prioritetet në mija. Në qytetin e Poreçit jemi shumë të angazhuar, sidomos Istra, Bashkësia Shqiptare dhe Këshilli Nacional, jënë bashkësi më e organizume në Kroaci. Tash më zbje punë që lavdrohëm shkaku edhe im që kam qenë si kryetar, po edhe bashkëpunonësit e mi kanë qenë me të vërtetë, ata kanë dhënë kontributin e tyre, se bashku me mua kemi arrit shumë gjëja të mira. Unës vetëm dhe të tërgoj për qytetin e Poreçit, dhe thotë kemi 5 shqiptarë që në bashkësin lokale në përborde, edhe kemi 4 shqiptarë në për komisionit të ndryshme në bashkësin lokale. Kemi punësuar deri tash 3 persona në komunën e Poreçit,
Edhe gjatë sezonit 4-5 punëtori punësojmë në qytetin e Poreçit, por edhe në Isir të gjitha vazhdojmë me këta veprime dhe jemi si bashkësi shumë më përpara se të gjithë në Kroaci. Po, besoj është shumë e rëndësishme të dihet se cilat janë kushtet, domethënë që duhet të plotësoj një shqiptar që jeton në Kroaci për të marrë pjesë në votim, apo për të votuar juve. Do të thotë drejtën e votimit e kanë, na jemi si mbas ligjit të Kroacisë kushtetutës, ne pakisë sekundare është drejta e daljes në pjesë marjes në votime. Pakicë ndahen në disa grupe. Na jemi grupe 5, të cilën unë në rrasë e fundëm në parlament, do të përfaqësojnë. Grupin tonë janë Shqiptarët, Boshnjakët, Malazezët, Slovenët edhe Makedonët. Kjo është grupa të cilën kësaj radhi jemi 8 kandidatë jemi që bëjmë gara për këtë fitore. Këtu ka drejt të votojnë gjithë Shqiptarët të cilët kanë në shtetësi kroate dhe të cilët janë të deklaruar si Shqiptar ose Boshnjak, Malazez, Sloven, Makedon, ata kanë drejtën e votimit për këtë grupën tonë ku unë e garoj. Pa, dhe me thonë, të një flasin pak për qështjën e kur është dita e votimit, dhe me thonë, cilë është mënyra se si duhet votuar e kështë më ratë? Dita e votimit është me 11 shtator. Mirë po, jashtë kufive të Kroacisë, në për ambasadat të ndryshme, do të votohet edhe me 10 edhe me 11 shtator. Mirë po, une për këti vendit i lusë gjithë votusit dhe bashkëdhetarët e mi, të kënë kujdes, dhe thëtë mënire vëtimi do është kjo. Së pari duhet të shohin statusin e vetë si e kanë të deklaruar. Duhet së pari të shohin në zyren e vendit apo në për komunët, shkojnë të shohin a janë të deklaruar si shqiptar. Në rrasa është i deklaruar si shqiptar, atëhere e ka drejtën e votimit, po shumë e nënci që kur shkojt votoje, të lipje listën e pakicës kombëtare, ose listën shqiptare. Në rrasë, atje ka listat për partit politike dhe listat për pakicën kombëtare. Se cili votus e ka drejtën e vetë, ta lipje, edhe thotë në falni, unë dëshiroj të votoj për pakicën kombëtare ose pakicën shqiptare. Edhe atëherë merë listën, edhe unë i ftoj të gjithë që me 11 shtator ose me 10 shtator këta që janë jashtë kufirit, të votojnë Idris Sulejmani numërin 8, sa ata e din të gjithë që do të kemë meritat të ndryshme, rrasë unë e futën në parlamentin Kroacisë, se unë, si që kam qenë, jam dhe do të jemë gjithmonë për shqiptarët, për bashkëdhetarët e mi në dispozicion. Numërimi telefonit ka qenë gjithmonë i hapur për ata dhe prap do të jetë. Do të mundohen të bëjmë më të mirën për çështjen e shqiptarëve në Kroaci. Une e din në prefekturën e Isës, që jem luftëtar shumë i madhë për drejtët e shqiptarve, nuk do të lejoj asë një herë, asë që lejoj tash qytetarët, shqiptarë t'i quen qytetarët e rendit ditë në Republikën e Kroacisë. Këte ja u garantoj me siguri që do t'jem një punojnës ose një luftëtar i madhë për çështjen kombëtare. Në Kroaci. Po, në fakt, zoti Sulejmani, do të pakëtarë të struktura e shqiptarëve në Kroaci, janë avancuar në dërvite shqiptarët në Kroaci, që nga koha kur kanë filluar, do me thonë, kur kanë startuar të jetojnë atje? Kemi ndë një promovim të shqiptarëve, ndë një avancim më tepër, janë struktura e shqiptarëve në përgjithësi, si është tani për tani, si trajtohen ato? Shqiptarët, në Republikën e Kroaci, si mbar statistikës o regjistrimit e fundit 2019 që është bërë, të thonë në Kroaci jetojnë dikur të 18.000 shqiptarë. Pre atyre jenë 12.000 votus. Pre 12.000 votus me gati 50% gati se jenë jashtë kufive të Kroacisë. Dhe të ka marë në shtetësin, nuk ka punë, ka dalë jashtë për edhim ose diku tjetër ose është i punësumë në pështetet e amat, vetat. Edhe faktikisht që ndrojnë deri të 6.000 shqiptarë jenë ata që kanë drejtë vote dhe që mundën me votu, pre atine 50% dalin, zdalin, ose japin votat partive politike, edhe këtu është një problemi madhë shumë, përshkak se e drejtën shqiptarëve është që të lipje lisën e pakicës, po shumicën e për vendet vogla kanë frikë lipin nga bashkësit lokale kërën vendet e vogla,
frigohin njerëzit lipin listën e pakicës për shkak të tirojnë, ndoshta ju thonë pse ju votoni për pakicën kur ju këtu jetoni e ku ta di unë gjë të ndryshme. Por unë besoj se edhe këtë problem do të rregullojmë së shpejti. Herën e fundit para 6 muajve në zgjedhjet e ardhshme, unë kanë dalë dikur të 2500 votues, që numri më i madh që ka qenë. Për shkak se unë kandidova për herë të parë, dëshiroj edhe këtë ta theksoj dhe të njoftoj gjithë bashkëdhjetarët e mi, megjithëse ata e dinë që unë në marrëveshje me gjithë opinionin shqiptar para 4 viteve kur kandidova, ulëm për të marrë veshë që të lejojmë zonjën Ermina të dalë ajo të jetë vetme kandidate në Kroaci, që të fitojmë mos lejojmë më që bosnjakët të na udhëheqin. Kurse kemi kapacitet dhe mundemi në vetë, se normalisht që për interesat tona do të luftojnë gjithmonë ose do të merret njeriu i cili është me komsin më afër dhe shumë normale. Unë u tërhoqe nga gara para 250-300 burave, edhe është e tërhoqja kandidaturën time, edhe lijova që të kemi vetëm një kandidat dhe që fitojmë, mirë po me premtimin dhe me fjallën e besës, më dhanë të gjithët e persona, edhe zonja Ermina Leka vetë, e kemi edhe video në t'inqizum, ku thotë se mbët 4 viteve do në përkrahin mua. Mirë po, zonja, jo që nuk përkrahi, po asë që më pyëti se adonë, u rikandidua prapë, do normal edhe unë u kandidova vjetë, mirë po fatkeqësisht humba për 3 vota në raundin e parë, në raundin e ditë për ditë tjera dhe thot gjithsej për 5 vota kam humbur garën. Edhe ajo më bëri edhe më ja dha më tepër kurajo që edhe kse radhe të rikandidohem. Gabimet që bëm në zgjedhjet e ardhshme që ishin gabimet vogla, po jo gabimet tona, po fatkeqësisht ne patëm 764 aplikime në ambasadën e Kroacisë vjetë. Mirë po, fatkeqësisht, 386 votues të cilët erdhen në ambasadë nuk patën drejtën e votimit. Edhe kjo më brengos shumë për shkak se shumica e shqiptarëve të Maqedonisë ende nuk e kanë rregulluar statusin e vet. Ashtu që unë apeloj të gjithëve i lus pa tjetër dalin të shohë statusin të regulojnë, mos në ndodhë prapë që të vinë të votojnë edhe mos mundën me edhonë votën e vetë. Unë i falenderoj shumë të gjithë ata që më përkrahën herën e parë, nga zemre ju falenderohem, por i lusë që edhe tani, me që për herë parë në Shqiptarë nga Maqedonia, po bon gara, t'jemi ata të cilët të bashkuar, gjithë bashku të dalin votime dhe të fitojmë. Dhe ka të një dodua pak të ndalim të këtështja e, të vëthëm, këni hapur edhe një shtab këtu në qytetin e Tetovës. Dhe në shtabin në qytetin e Tetovës. Qërë mund të në flisë një qka më tepër në këtë drejtim? Falënderi për këtë pyetje, gjithashtu iftoj të gjithë bashkëdhetarët e mi, gjithë votusit. Ne kemi hapur dhe të shtabin qendror tonën e kemi në qytetin e Poreçit në Kroaci kësaj radhe. Kemi shtabin në Zagreb të hapur, gjithashtu edhe kemi shtabin në Tetov të cilin i cili prej funksion gati që para një jave, mirë po me që ka marrë dhërrun e dje nga Kroacia, dhe thot prej djeshi kemi filluar të mledhim emnat e votuzve të cilet kanë dëshirë të registrohen. Është shumë e rëndësi që bashkëdhetarët të adin që e drejta e votimit të cilin e spjegova më parë kush ka drejt votimi, është e që pa tjetër, deri me ligjë, deri me datën 31, duhet të regjistrohen të gjithë ata që dëshirojnë dalin votime në ambasadën e Kroacisë. Për atë arsye i ftoj të gjithë, ju lutem edhe kësaj radhe, të bëhen së bashku, të korim një fitore, të vinë tek Hotel Liraku, ose le Hotel Makedonia, ish Hotel Makedonia, të vinë, e kemi shtabin tonë aty, kemi të punësuar vullnetar edhe persona që janë me një tetë shumë të, kanë shumë një dëshirë të madhe që kësaj radhe të korim sukses, njerëzit që presin, të gjithë të vinë të regjistrohen, deri me datën 30, maksimumi 31, ata që do të regjistrohen, do të kenë drejtën e votimit.
ata që nuk regjistrohen deri datën 31, atëherë ata nuk kanë mundësi të votojnë. Vetëm se po, jo, nuk e humbin drejtën e votimit, po kanë drejt të votojnë në Kroaci. Po nuk mundën më të votojnë në ambasadën e Maqedonisë. Për shkak se bëhet regjistrimi atyre, edhe atje po jepet drejta e votimit. Po, domethënë besoj se e sqaruam edhe këtë çështje. Po. Tani besoj kanë më qartë. Cili do të ishte apeli tani për në fund? Cili do të ishte porosia? Besoj është një porosi që ngërthen në vete, domethënë shumë fjalë, mirëpo edhe shumë veprime mbi gjitha. Cila do të ishte porosia që do ja kishit drejtuar gjithë shqiptarëve që jetojnë në Kroaci? Apeli i fundit im, i cili është i lutur të gjithë me dinjitet, me një sinqeritet, të dalin të votojnë. Është detyrë qytetare të dalësh të votosh. I lutem të gjithë, veçanërisht edhe shqiptarët e Maqedonisë, të cilët për fatin tim, zgjedhjet asnjëherë nuk kanë qenë në këtë kohë. Për shkak se zgjedhin gjithmonë dimrit, kur shumica e shqiptarëve të Maqedonisë janë këtu, vinë në Maqedoni, kthehen, për shkak se punën e kanë vetëm kohën e sezonit, edhe ata kthehen këtu. Por tash është fati im që ata gjithë janë në Kroaci, edhe jam i bindur që kësaj radhe do t'i korrim suksesin, por i lutem të gjithë të dalin në votime, ta humbin 5 minuta kohë ose 10 minuta kohë për një çështje shumë të rëndësishme, për një çështje historike, të cilën do t'ja mundsojnë t'i japin votën një shqiptarit i cili do të luftojë siç ka është munduar për drejtën e tij, dhe do të mundohet edhe më tutje t'i japi çdo gjë për ata. I lutem të dalin me 11 shtator në votime, ta lipin listën e pakicës kombëtare, ose listën shqiptare, të votojnë Idris Sulejmanin numër 8. Zotë Sulejmani, ishte privilegj që ishi pjesë e emisionit tonë, ne dëshojmë shumë suksese, urojmë që të zgjidheni dhe njëkohësisht shpresojmë që në intervistën e ardhshme të vini si deputet tani më shqiptar në Parlamentin e Kroacisë. Jam i bindur që do të vini si deputet, faleminderit edhe juve që më ftuat, e njëkohësisht edhe një herë përshëndes gjithë bashkëdhënësit e mi. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu. Pra, të nderuar, ishte ky i ftuari i parë për ditën e sotme. Ju vazhdoni dhe më tutje të qëndroni me ne.